Faleminderit edhe një herë gjithë atyre që mbështesin në realizimin e emisionit ton. Tashmë kemi kaluar në këndin tjetër, në pjesën tjetër ku ishim në fillim të emisionit. Jemi me pjesën e promovimit të klipeve ku kemi këngëtare një Hona Sopi. Mirë se erdhe, Hona. Mirë se u gjeta. E po atë vështirësime u zgju, e djete, ke pas ndoshta plan me pushu diçka? Absolutisht. Apo si kalon dielave zakonisht? Këto kohët e fundit zgjimi më shumë i hershëm. Nuk po du me ju shoku me kohën që jam zgju, ka qenë 4 mëngjesit. Okej, okay, mendova që sa të mbi rekord të po më bëzit që jo. Okej, okay, të kemi ftu këtu për realizimin e klipit të ndë më të ri. Na flet pak për këngën, në bashkëpunëtor të këngës, më ndej klipit, me këto ritualet, data e gjirimeve, sa djetë ju ka marë klipi me cilin produksion keni bashkëpunu? Pa tjetër, videoklipi ka fillu si projekt shumë ka herë, po me qenë se planët të ndryshuan. Dhe ka kalu një ku gogja të gjatë saj për këtë gjirimit për shkak të gjendjes time. Kënga është realizume nga kompozitorin njënjore Armen Dreqipagici, të kësi shkruan nga Ida Baroku, një këngë shumë e lezeshme spaku për mua, një këngë e bukur, e këndshme, e kohës, ndërso aranjuane ka Bodarko. Videoklipi është gjirun nga kompania jo nga djemët shumë energjik intermedia, të cilët e kam punu me shumë dashuri dhe për kushtim. Videoklipi për më banë nuk është nëj vetëm është, jemi përkushtu jashtë zakonisht në stilin e videoklipit, sa për këtë veshjeve, skenave, grimit, frizurës, edhe pse nuk ka në një ekstravagancë, po është gjithë shka punu me shumë shije, për këto është sigurisht meritor kreatori unë një orë, dhe miku imi dashur, Valdrin Sahiti, cili ka punu me një kreativitet të jashtë zakonshëm, sill ma është për kujdesur për grimin, të cilit kam punu dhe i falenderoj gjithë bashkëpunëtorët, sigurisht edhe Kaci për flokët, gjithë bashkëpunëtorët me dashurin që kam punu për gjithë këtë punë. Ka pas edhe skenat të cilat nuk shifën në videoklip, kemi gjiru jashtë zakonisht sikur gjirujmë do një film. Sepse kemi do është të delë diçka mirë, është interesant dhe ta cikim se gjatë gjithë gjirimit të videoklipit ka qenë 7 zënë, bile ka pjesë ku kam gjiru në muajnë 7. E dhe me bunet endë shumë madhe. Me shumë. Me një energi të madhe. Okej, klipi është gjiru në për ambjente të hapur, apo ka pasër dhe studio të mbyllë në ramë? E gjitha, vetëm një skin është e gjirume në ambjent të hapun, ku është e gjitha e punume. është shahu i punum në një vend shumë të bukur të Kosovës, afër Badovcit. Për gjitha të punë edhe për përkraje financiare e falenderoj gjithashtu kompaninë Kreativ Ceramika, të cilën kanë ndihmu përveç mbështetjes financiare edhe për sa i përket realizimit të videoklipit. Okej, të regon pak për idejnë e klipit, ju ke lënë në komplet në dorë djemëve të intermedjes, apo ka pas edhe ndonjë ndërhyrje? E ju, gjemë ndonjë ide. Unë gjithë mund ndërhyj, pa pas je honë gjithë ka nga pak, nuk është e pa mundën. Edhe, kështu që, po, normalisht me njerëzit përderi sa unë vendosi me bashkëpunu, unë e kam komplet besimin e 100% të gjithë njerëzit që bashkëpunoj, zakonisht nuk më ka rejt intuita. Jam shumë e kënaqur me gjithë projektin që është realizu. Okej, do të doja që tashmë ta shohim edhe klipin, dhe t'ju tregojmë edhe shikuesve punën për cilën ke punu për një kohë të gjatë. Nuk është nda një punë që vynë shumë kohë për me realizu, normalisht, sepse kreativiteti nuk është, ose inspirimi nuk është me pullë, që ti e shtypë dhe ajo t'vjen për një herë. Po, përshka këtë gjendje stem, sigurisht kjo pun është zgjatë kogja shumë, edhe po mendoj që edhe pse ka qenë, ka ko që ka qenë gati, nuk ka qenë momenti duen për me lancu, unë mendoj që është kange vjeshtës, kështu që njerëzit rinë shpjet dëgjojnë, nuk është kange që
të bën presion nëse ti vrojnë vesht, thjesht nuk ka në një pjesë ku unë, nuk është këngë dramatike, është këngë e qetë, që njerëzit mund me dëgju me një zotë ullë gati gjithë ditën pa u bë monoton. Edhe këngë gati të lohet? Unë do t'i loj këmisha tua, e ka një titull, goxat të gjatë, po shumë intriguz, edhe shumë të përshtashëm për shoqërin të tonë. Një përshtypje me dëzu edhe kongën, për me kuptu më shumë se për shka bëhet fjallë, që se edhe unë edhe shikuese do t'i shte mishë tashme t'a shojmë klipin. Dhe shojmë kështu kongën më të re dhe klipin më të rritje, unë asopet, unë do t'i loj këmisha tua. Unë do t'i lojë këmishat e tua, personalisht në pëlqeju shumë edhe klipi, edhe ko angë në dhe të nuk pa ta mundësi me dëgju shumë mirë, po do t'a dëgjoj pakës më vonë. Ishte interesante dhe pëpreki hundën, mashallah, ta se dhe gjatë të këto për shikonim klipin. Na të regu ma i rësë në disa skena ke qenë 7 muaj, po aty nuk u vrejtë. Qashtu qysh nuk po vrejtë është të tash që je non që gjashtë jo. Falem dirit shumë. Nështë nuk ka qenë, kjo ma shumë mundet me qenë genetike që mos të kemë shumë probleme soj për këtë ndukje, po edhe nuk e kam pas një shtatë zani të letë, kam pas mundim gjatë gjithë kohës so kam qenë shtatë zane, kam pas shumë probleme për ushqim, kështu që kjo kanë diku edhe që une mos shtoj pesh bile në muaj të portë të shtatë zani se une kam hek 5 kg. U e këndërta. Kështë që falenderoj edhe pse në atë ko, thëjshan kisha nënshkru 30 kg pa problem, vetëm mësta kem këtë ndjenjën e mundimit, po së dhe kam harru, kështë që jam shumë mirë, falenderojnë a Zotit. Edhe vajza ka lindë shumë shëndosh, shumë e fort, besa, kure njët nuk jam ushqyë ma shëndetëshëm se gjatë kohë është gjatë zanis, kam hungër vetëm perime dhe pëmë, kërë që i bajzër e kam shumë të fortë, shumë të fuqishme dhe të shëndetëshme. Kush e ka pak zu bajzën, emri saj? Emri është Arja, e zakonisht për më pysin për do me thonin e emrit, është në Shqip do me thonë arje, dhe për ata që nuk e din qëka është arje, është pjesë solistike në muzikën klasike, prapë diqka me muzikë. Po, ka ndiku shumë faktorë pëse e kemi pa gëzu me këtë emër, e ka propozu ku në atje, Leutrimi, ka propozu diku 200 emra, gjdo ditë kishte dëshirë që ajtë jetë njëriu që dhe t'ja vendose emrin. Po, Arja edhe ati i pëlqente ma shumë, edhe gjithë njeve, është interesant se dhe hoteli ku kam nejtë një pjesë të muajtë më joltit është qujtë Arja. Kështu që kemi pas kogja arsye që vajza të ketë këte emër edhe po t'ingullë shumë bukërë. Ka edhe një disa gjuhë që i ka disa domethënje, në italisht domethënë ajrë, nuk e di në cilën gjuhë duket në indisht luanesh, kështu diqka. Ishe shumë emër i fuqishëm. Po e mba në dora, po lutesh edhe po i thu shala bosh këngëtare. Jo. Jo, po vajza jam ka një fat tjetër, që e ka edhe shumë shpejt e pret në shtetësinë britaneze. Jo, pse ne nuk kemi pas mundësi këtu, po Kosova edhe gjithë Shqiptaria është një treg shumë i vogël, që ndoshta dhe kushtet janë shumë të limituar për me ushtru këtë profesion. Nuk është që mu së më ka pëlqy se të mu më ka ofru jashtë zakonisht shumë knaci edhe për këto jam shumë falenderuse. Për vestirat vetëm venet që i kam shëtit, gati në gjithë botët që më ka ra me shkel, falë profesionit që kam pasë. Edhe pas taj sigurisht edhe ja kom ofru vetët mundësit që me shëtit edhe vetë. Nuk është ajo që unë kam dëshirë për vajzën time. Mendoj pas disa vite është vajzën të ndërita ora e dytë. Do t'isha shumë dëshirë. Po mendoj që nuk do t'ja imponaj qëfar do loj profesione që ajo dënë me pos. Me zutë kishtë e në qenë shumë mirë pasi që dhe emri ka të bëjë dhe më thënë me muzikën. Po jom shumë e sigur se diçka ka me tra shëgu prej teje. Nuk e di, nuk jam, nuk ma mërmenja që do t'jem nënë që ja imponaj, kështu i kam posë edhe print e mi. Ata kanë kontra kritë fmit, ne kemi kontra profesione prej printve të mi, përvesht një anës modës që e ka profesionin gati si të babit,
Kështu që ata kanë qenë të kënaqen vetëm për arritje, çfarë do lloj profesioni për ta është shumë okay. Kështu që edhe për mua unë do ta përkroj çfarë do që të vendos ajo. Do të jem shumë shumë përkrase çmendën, po tutna që mos po bëna shumë as i friki. Ajo është vetëm 6 javë. Nesri bën 6 javë. Nesri bën 6 javë. A keni arrit me as vlu atë dukurit, jo mu po më përngjan më shumë, jo syti ko as i tmit, jo. Në fillim ka qenë është shumë interesant se bebet shumë ngjojnë njëna me tjetrën, gati gjitha bebet janë të njëjta, por Aria kur ka lindi ka përngjoj jashtëzakonisht burrit em, jashtëzakonisht, është e pamundur, thësha e kam lindi një ljavdime. Tash ka fillu me ndryshu pak, ka shtu pesh, knej ka pjesa e poshtë me gojës është si unë, syti ka, nëse nuk e ndrojni, ka të teget, për gjithë bebat i kam syte teget. Për mua është fëmiu më i bukur, sigurisht se nuk du me thonë që është shumë e bukur e shto se. Për para, kur i vetë që aprind që janë bo, prind po si duket, është më e bukur a botë, kështu. Dhe isha, okej. Edhe tashmën e gjithë më për përmisoj vetën. Për mu është qenja dhe kryesa më e bukur edhe më e rëndësishme në jetën të me. Arja si uroj mjetë të gjatë dhe sa më shumë shëndet, gjithashtu edhe juve, gjithë familjes. Dhe më tregu pak edhe për planet, nuk besoj që do të shkëputesh për muzikës, tashmë edhe klipiri, plan tjetër ndo një pjesmarin në për festivale, apo ndo një klip tri, album? Jo, unë e kam vendosë që sigurisht këto ko t'i përkushtohem ma shumë bazën, kam pasë dhe një plan për me hapë një qender psikologi, testimit dhe trajtimi psikologik dhe ajo është së punë më midhe që une kam edhe 7 zane. Kështë që planet janë, si për muzikë, sigurisht që në kokë tem egzistën edhe ideja për këngën e Radhës, po nuk do t'jem shumë aktive saj për këtë koncert, jo shumë, po hiqë aktive saj për këtë sidomos koncerteve, dhe pjesëmarrëm në festivalet. Nështë atë tani për tani, sepse Aria është shumë e vogël. E kësha dhe sot problem me zi, e lashe. Edhe po më duke se mendje në kam atje, dhe jam shumë pak e koncentru me këto. Po shumë e shkurt. Kështu që nuk i dihet, po më shkëput absolutisht jo. Nuk jam tip që shumë kam qef me ushtru profesionin ambisës. Po, edhe në shpi mundohë me punu diqka, s'paku me ledzu, me qenë rrjeva. Nge, po të rëjë shumë suksese. Faleminderit. Dhe cëntroj sa ma për Arjes normalisht. Fatjetër. Faleminderit që gjejtë e kohën që tjeshtu dhe që promovove klipin tëndë. Po dukesh shumë fashion. Si zhëtë mu një unë në stilin e saj. Për me nda fashion, së përtaq dhe t'kallojmë të një story tjetër që e kemi me garën e vetme në Kosovë. Unë jam top model të modës. Shumë sukses, për e vrej që njerëzit vazhdimisht e komentojnë. Se që ashtu e vrejnë mas shumë të, kur njerëzit në tavolina komentojnë diqka. Faleminderit edhe njerëzit që ishe prezente.